Atëre, jeta jonë dhe rrethanat në të cilat ne e vendosim veten në përditshmërin tonë, varet nga vendimet që ne marim. Gjithë jeta jonë janë ato vendimet të vogla dhe vazhdushme të përditshme që ne marim. Në atë dritarën 5 sekond sheko që është midis mendimit dhe aksionit, ajo dritare 5 sekond që ne na përcakton jetën. Sepse ben shumë dritare 5 sekondshe gjatë ditës, janë shumë vendime 5 sekondshe që ne marim ose nuk i marim. Në qoftë se ti ato vendimet nuk i merr, të siguroj diçka që do të ikë shumë i zakos duke u ankuar. Pse? Sepse nuk e ndryshuar asgjë në jetën tënde, po bën të njëjtat gjëra. Në qoftë se ti merr mundimin dhe numëron mbrapsht 5, 4, 3, 2, 1 dhe detyron veten tënde të bësh diçka të re, ta siguroj që rrethanat në të cilat ti do gjëndesh, në fillim do duken pak më të vështira, por në një afat kohor më të gjatë, do jetë ajo që ti do. Do kuptosh që ke prekur ëndrat, do kuptosh që ke kaluar kufit e vetes. Ajo se çfarë ne jemi dhe gjithë jetën tonë e përbëjnë këto vendimet e vogla 5 sekondshe që ne i marim apo nuk i marim.